Qeveria nuk planifikon të përpiloj protokolle për fillimin me punë të objekteve gastronomike dhe hotelerike, gjegjësisht për organizimin e dasmave dhe ahengjeve të tjera familjare. Kështu njoftoi zëvendës kryeministri për çështje ekonomike Fatmir Bytyqi në konferencën e sotme ku hodhi poshtë edhe akuzat e gastronomëve se janë të përjashtuar dhe diskriminuar nga masat ekonomike. Bytyqi tha se ata janë të përfshirë në çdo mas dhe se duhet të kenë mirëkuptim që të gjithë janë të prekur nga kriza dhe se prioritet është shëndeti i qytetarëve. Në masat ekonomike të propozuara, mendoj se gastronomët janë identifikuar si sektori më i prekur. Asnjë mas që është sjell nuk përjashtron gastronomët, por themi se unë nuk kam guxim që të shkoj kundër rekomandimeve të Komisionit për Sëmundje Ngjitëse. Vërtet, duhet të gjithë të pranojmë që secili të kryej punën në mënyrë profesionale. Nëse Komisioni vlerëson se nuk ka ardhur koha për rrethana lehtësuese, duhet i dëgjojmë dhe të besojmë se kjo është më e mira për shëndetin e qytetarëve. Qëndrimi i këtillit qeverisë vjen pas protestave të mbajtura disa ditë me radhë nga gastronomët, hotelierët, fotografët, producentët dhe artistët, në të cilat kërkojnë mbështetje ekonomike dhe leje për punë nën protokolle strikte. Ata kanë protestuar edhe sot, ndërsa janë shprehur të pakënaqur edhe nga pakoja më e re e qeverisë, e cila pretendojnë se i ka favorizuar transportuesit e udhëtarëve më shumë se gastronomët, edhe pse ata ndjehen më të prekur nga kriza.